ketë frymën e një mbrëmje ku nuk na mbledh bashk as feja, as gjua, as puna që bëjmë në të përditshmen tonë, apo ideja çdo kujt këtu për Zotin, po na bashkon ndjesia e përkatësisë ndaj diçkaje të njëjtë, e lidhjes me diçka të ngjashme, të cilës I gjejmë emrat ndryshëm, ose edhe pa mundur, apo pa u munduar t'i vëmë emër, I ndjejmë afërsinë e pa përkufizueshme. Vakti iftarit nuk është një vakt I zakonshëm. Dhe kur ai ndodh kështu si sonte, është një ndarje buke mes më të fortëve, atyre që duke agjëruar mposhtin dobësinë e trupit dhe më pak të fortëve që ta agjëronin nuk mundën apo nuk deshin. Sigurisht është virtyt t'i nënshtrohesh disiplinës së fort të agjërimit në këtë muaj që jo më kot quhet I madhërueshëm, pra lartësus, po duke qënë se unë vetë, pavarësisht lartësisë së shtatit, bëj pjesë të kategoria më pak të fortëve këtu sonte, e shohë virtytshme edhe uljen e jo agjërusve në sofrën e iftarit. Për këdo që nuk I përket fesë islame, që nuk përshkon rrugën e agjërimit të urdhëruar nga profeti, që nuk vjen në këtë sofër nga kërkesat këmbgulëse të faljes, pjesëmarrja në iftar është një lloj agjërimi më vete. Një lënje mënjane para gjykimeve, një përulje ndaj traditave shpirtërore dhe dokeve të bukura të tjetrit, shpreha një kumti thjesht, po kumti plot paqe, kryerja një gjesti njerëzilloku me së ndryshmish, në një hapësirë si kjo e adheut ton, ku lavdi Zotit dhe mençurisë popullore, të qenit të ndryshëm në fe, nuk na ka bërë njerëz të grindur mes veti për Zotin, në cilin besojmë a nuk besojmë, apo për fen të cilës I përkasim, a nuk jemi ose ndjehemi përkatës. Kështu që duke shtruar një iftar, paradoksalisht bashkohemi nga rrugë të ndryshme në respektin dhe mirësinë e ritualit të agjërimit të vëllezërve e motrave të besimit islam, po dhe në pranimin e një njerëzilloku përtej kufive a distancave të spërditshmes, I cili lidh këtu në afrimitet edhe ata që I vënë Zotit emër, edhe ata që emër për Zotin zgjejnë ose asë që nuk duan të gjejnë. Ka zëra që më vinë çdo vit në vesh për të hequr dorë nga kjo tradit, ashtu si që nuk mungojnë me styre zërat më të lartë të mëndje më përtace, përgjithsisht për njerëzish mos besimtar në jetën e përditshme, që kujtohen për përkatësin fetare të emrit tyre, vetëm kur shojnë fenet tjerve të shfaqet në pasqyrat e celularve për mes objekte shkulti, lajmesh nga bota mbi sherret gjakatare në emër të fes, apo aktivitetesh të paqme të komunitetet tjera fetare, dhe kundërvijen me argumenta që edhe han edhe s'han pyk, të cilat në vërtet janë nga ato tundime që si shtotë Hazreti Isa në Ungjill, paqja qoftë mbi të, zbohen vetëm me lutje dhe me agjërim. Shumica nuk janë zërat dashakeqësh në vetvete ndaj islamit, veçanë pak ndaj fqinjve të njohurve a bashkëqytetarëve musliman, sikundër nuk është as pak I tillë çdo kush që në ndërgjegje nuk I bashkohet saj sofre. Madje edhe vetë dashakeqet me zërin e tyre, më shumë se sa dashakeq të rrezikshëm, nga ata që besojnë Zotin si prisin e një armate kundër Zotit të tjerëve, janë dashakeq mendje lehtë,
vëzhgues si përfaqësor dhe të pandjeshëm të botës shpirtërore, të cilët nuk janë dot aq të mençur sa të heshtin kur hedhin fjalët e tyre në mexhelis, an komentet e tyre në rrjetet sociale, edhe kur nëse në fakt nuk kanë asgjë të vlefshme për të thënë. Më kujtojnë shpesh këto kryenërsira boshe një debat hershëm që flakëriu shumë kohë parë si një rufe në qiell të kaltër, prej penës një besimtari musliman me emër, Hakis Tërmilit. Në fillim të viteve 40, shkrimtari që Shqipërinë donte në shina dhe përparimit dhe të modernitetit, rekomandoi pa të keq, po krejt gabimisht, që njerëzit t'i braktisnin në vizitat tradicionale të shoshoqi me rastin e bajramit, si diçka e detyruar dhe e mërzitshme. Një musliman i mirë dhe mendje hapur, si çdo besimtar që Zotin e tij nuk e do mësues në luftë me besimet dhe me doket e tjerëve, dhe që në fakt ja admironte Stërmillit veprën letrare, i dha një përgjigje modeste, po mjaft të hollë, duke i treguar se sa jo përparimtar dhe i mërzitshëm në të vërtet ishte vetë rekomandimi i shkrimtarit, se sa shumë humbte komuniteti nga braktisja e shfaqjeve të paqme të njerëzillokut, sidomos gjatë të kremteve shpirtërore. Për sa më takon, unë them se kam mësuar si duhet, se çdo thot një Ramazan më shumë apo një iftar më pak. E kam vath në vesh tashmë pas kaq vitesh bashkimin tradit me komunitetin musliman dhe mund t'ua përcjell sonte si jo dot më mirë se sa me fjalet e të madhit Hafiz Ali Korçë. Ramazani do t'ik, miqve të vet do t'u thot lam të mirë, por nuk e di prej nesh cili do t'jetë, ai që do të pres disa minuta rrotullsofrës së iftarit dhe do t'i thot Elveda për të mirë u pjekëshim. Ramazani do të shkoj, por kush është ai që do të qëndroj 5 minuta, duke u menduar e duke dedhur 5 pikalot, për mysafirin e ndershëm që i pa dërguar Zoti dhe me të cilin pëndahet. Ramazan, a shikët e tu të pritën me buzë të qeshur e me gëzim, dhe për të përcjellin të elmuar se nuk e din val i falë Zoti apo jo. Se dëshira dhe shpresa e besnikve ti s'është tjetër vërse falje e ndjes nga mëkatet e pastrim zemre e shpirti si pas vullnetit hynor. E pra, Ramazani vjen për besimtarët e devotshëm duke sjell iftarët e ti edhe për të gjithë të tjerët. Si një mesi art, mes një viti në kalendarin e besimit islam, teksa sofra iftarit bëhet dhe për çdo kënd tjetër e mundshme si një rreth brenda mesit art, që të kujton fjalët e Xhelaludin Rumiut. Ja një botë këtejme dhe një andejme, dhe unë që ulem në pragun e saj. Ramazani është pikërisht si një prag i mundur në mes të dy botëve për çdo vedektar, ama jo mes jetës këtejme dhe andejme, po mes vetes këtejme, jashtë se cilit prej nesh, ku ne jemi një pjesës e spërditshme spërbashkët dhe vetes andejme, brënda gjithë se kujt prej nesh, ku ne jemi vetëm, në thellësitë e shpirtit ku gjendet dhe lidhja jonë me çfarë ka, për te asaj që shohim, dëgjojmë, themi, jetojmë dhe përjetojmë këtej. E në atë prag, ku përmes agjërimit, Ramazani i kërkon trupit t'i hapë rrugët shpirtit, dhe mendjes me urdhër nga lartë i dikton të zhytet sa më poshtë, në thellësinë shpirtërore duke i neglizhuar kërkesat trupore, sofra e iftarit rri në mendje si ngushëllim për vuajtjet e trupit dhe si shpërblim për faljet e pranuara. Duke bashkuar truprisht e shpirtërisht rreth bukës, familje, të afërm, miq, të njohur e të panjohur,
në një kremtim të Zotit për besimtarët që vijnë nga faljet dhe të njerëzillëkut për tjerët që I falen nderit të pjesëmarrjes në ritualin e muajit të lartësisë. Sikur ky prakt ishte një vend jo një kohë, do të kisha propozuar të shkrueshin në hyrje të tij fjalët e mistikut Shefqet Buhariu. Unë së të them që të mërgohesh e të braktisesh nga vetja, unë të këshiloj një gjë, zëre fort dorën e dashurisë dhe trokit dhe dyert e zëmrëve. Dhe kujt në mosbesim apo në nevojë për të kuptuar mirësinë e vendimit të kapërcimit këtij pragu, qofte për një iftar të vetëm, do të kërkonte shpjegim të mëtejshëm për këto fjalë, do të këshiloja një komentues anonim të vargjeve që thotë të trokasësh dhe të hysh në dyert e zëmrave, do të thotë të shkryesh në njësin shpirtrore të shoqërisë dhe të vuash e të gëzosh bashkë me të. Për një mend, thoshte ati I madh i katolikëve shqiptarë Patër Gjergj Fishta, iftari na bashkon në sofër si dritat e kandilave, që si varg yjesh lidhin minaren e xhamisë së fushçelës me këmbanaren e kishës së Gjuadolit. Ramazani pra krejt përtej konvencioneve të njërës atë tjetës palë, me shumë palve dhe frymve që merren papushim, apo lidhen qoftë dhe një moment iftari me të, ose në nënçmimi me të, për t'ja adhuruar diturin, apo marë mirësin, ose për t'i gjitur bishta, mëndjesh sekta dhe veshur recka shpirtrash bobekt, është në esencën e vetë një durat e pashmuar, në mbështjesën e cilës, nën mbështjesën e cilës gjënden dy nga virtytet e forcës së vërtet të islamit, pasha dhe drejtësia. Sofra e iftarit nuk është një ftesë në apati, në kënaqësi, nginje me ushqim dhe muhabet për të shtyrë ngrënien e gjithçkaje është shtruar mbi sofër. Profeti, pasha e Zotit qoftë mbi të, çoi prej tryeze pa u mbaruar të shtruarat dhe kur I nginjur. Ai është dëshmitari I të vërtetës se pasha dhe drejtësia janë frutet kultivimit të shpirtit, për kushtimit mendjes dhe mobilizimit trupit kundër oreksit brejtës dhe kamjes topitse. Duke shpresuar se nuk ju lodha dhe duke besuar se ndani me mua në mos gjithë sa thash, spaku kënaqësinë posaçme të të qenit së bashku në këtë sofër tradicionale iftari, po ndalem diku aty ku e nisa, tek çka është shkruar 95 vjet më parë nga I paharrueshmi Hafiz Ali Korça. Ramazan, ti je një mysafir I dërguar nga Zoti. Kush të nderoj për vete, kush të të shnderoj po për vete. Dërguesi tënd Zotit, ç'nevoj ka? A ç'e keqe I vjen? Asgjë.